Për të ndarë çmimet për kategoritë Best New Artist dhe Best Rock, ftojmë në skenë Maksim Gjokajn, gazetar në Top Kosova Radio. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, kam kënaqësinë me Kristelën nga Shqipëria, jo? Qa bërë mirë? Mirë, kalova. Të paparë, më vjen shumë mirë në fakt që këto ditë po dëgjojmë këtu në Kosovë, ta mësosh dhe ti, ka shumë zhurmë politike, ndërsa ne bëjmë një zhurmë artistike të bukur. Bravo, Ziko! Best New Artist. Mirë, si thoni atëherë, e meriton kush tjetër përveç se Dafina Rexhepi. Best New Artist. Nuk që nga Dafina, është personi që fshihet pas Dafinës, por që ka bërë shumë çka për Dafinën, natyrisht, me kompozimin e tij është Genci. Faleminderit, Dafina s'ka mujt më ardhë prej Gjermanisë për shkak të shkollës, shkollimit që e ka të angazhimeve të shumta. Megjithatë ju përshëndet krejtve dhe falenderohet shumë në rast të marrë këtij çmimi që në fakt u mor. Po ashtu si realizator i kangës më duhet patjetër me falenderu dhe njeri këtu që ka jep dhe ngjyrë të mirë dhe fuqi dhe më të madhe të kangës, MC Kresha që është aty afër. Faleminderit shumë. Suksese.